Dhoma e avokatisë në Pokradec ka vendosur shtyrjen e bojkotit të seancave gjyqësore dhe për 5 ditët në vazhdim. Si pas avokatve, kjo ka ardhur për shkak të mos reflektimit të KLG-s në lidhje me kërkesat e tyre për mos ndryshimin e hartës gjyqësore. Pas masave të marra javën e kaluar nga dhoma kombëtare e avokatisë, sot dhoma e avokatisë Pogradec ka marrë një tjetër mas në lidhje me bojkotin e seancave gjyqësore, përveç masave të sigurimit personal përsëri, pasi kjo ka ndodhur dhe në disa qarqe tjera të Republikës së Shqipërisë, konkretisht Shkodër, Vlorë, Lezhë, ku kanë marrë masa edhe më ekstreme duke pezulluar dhe proceset penale me objekt vlerësimit dhe caktimin e masave të sigurimit personal. Edhe dhoma vendore e avokatisë Pogradec sot me vendimin e saj ka vendosur pezullimin për 5 ditët e javës për gjitha proceset gjyqësore përveç masave të sigurimit. Vazhdojmë të qëndrojmë pretendimeve tona, të dhëna në gjitha deklaratat televizive, duke vazhduar bojkotin dhe duke përshkallëzuar atë nga java e ardhshme dhe vetë dhoma kombëtare do jetë me një tjetër vendimmarrje në lidhje me masat që do të merren duke përshkallëzuar protestën dhe bojkotin nga ana jonë. Në rast të mos reflektimit në vazhdimësi, avokatët deklarojnë se do të merren masa ekstreme deri në bojkotin e masave të sigurisë. Masa më ekstreme që diskutohet sot nga avokatët në gjithë Shqipërinë, po konkretisht dhe nga avokatët të cilët ushtrojnë profesionin në Pogradec dhe në Megjer, është bojkotimi i gjykimeve me objekt vendosja masa sigurie personal për personat të cilët dyshojnë që kanë kryer një vepër penale. Normalisht kjo është një masë ekstreme, por në pamundësi të dëgjimit të zërit ton, jemi duke diskutuar dhe këtë lloj bojkoti ekstrem. Pyetjes nëse qytetarët dëmtohen nga ky bojkot, Endri Çela ju përgjigj kështu. Së pari ne dalim për interesin ton, sepse në qoftë se nuk mbrojmë dot interesat ton, si mund të pretendojmë që do mbrojmë interesat e qytetarëve. Në të njëjtën kohë dalim dhe në mbrojtje të interesave të qytetarëve, të cilat janë të lidhura me interesat ton. Ka një balanc dhe ka një diskutim midis asaj që ne përfitojmë dhe asaj që ne mund të shkaktojmë nga bojkotimi i seancave gjyqësore. Normalisht për gjyqet e caktuara që janë duke zhvilluar gjatë kësaj periudhe, ka një lloj shtyre të gjykimit për qytetarët, por dëmi që do të shkaktohet nëse do të miratohet kjo hartë gjyqësore do të jetë shumë më i madh se sa ky dëm i vogël që shkaktohet në një qytetar që ka gjyqin aktual, sepse do të hiqet gjykata dhe do të ngushtohet dhe do të vështirësohet jashtëmase aksesi në sistemin e drejtësisë dhe në proceset gjyqësore të cilit do që do të ketë punë me gjykatën dhe do të duhet të ndjekë një proces gjyqësor për të realizuar drejtësinë.